Juridiku nuk është më ndër degët më të preferuara për maturantët. Lajmi mirë është që preferencat në shkon drejtim të degëve inxhinierike, shkencave eksakte dhe teknologjisë informacione sidomos. Në total, këtë grupim degësh ka rreth 22.000 aplikime nga gjithë maturantët që kanë hedhur 10 preferenca. Më pas në vend dytë temi ose degë tjetë e para pëlqyrë nga maturantë, ka qënë dhe degët e shkencëve të mjekësore, infermierisë dhe shëndetit publik për gjithësi, ku kemi rreth 19.000 aplikime, për këtë vishë vazhduar pastaj me shkencët ekonomike që janë tradicionale, temi dhe janë rreth 15.000-16.000 aplikime. Degët e juridiku janë bitë 8.500 aplikime. Besoj që është një temi e sujë normal, pas edhe tregu i punës ose oferta për punë për juridikun është diçka më limituar. Orientimi i maturantëve duket se është ndikuar dhe nga situata e krijuar nga pandemia. Në normalitetin e ri të krijuar dhe vendimi për studimet e larta, duhet të jetë më i studiuar se profesioni që zgjedhin, që të mos i rrezikojë të lërë pa të ardhura. Duke parë që kërkesa në tregë është shumë e madhe për degë inxhinierike, tek teknologjisë që themi është e ardhme e zhvillimit të vendit, po edhe perspektiva e profesionale është më e madhe. Atëherë mendoj që ky është dhe orientimi që marrin maturantët. Gjithashtu edhe shkencat mjekësore, duke parë që kërkesa në tregë është shumë e madhe për mjek infermier, edhe aty kemi kërkesë të rritur të maturantëve. Bugjësia dhe mësuesia hyn gjithashtu në degët e përzgjedhura, por me një numër më të pak të studentësh. Ditën e hënë të gjithë maturantët në portalin U Albania do mund të shohin se në cilat universitete janë fitues. Maturantët do hyjnë vetëm me ID-n e tij të maturës në kënde e maturantit dhe do të shikojnë renditjen në bazë klasifikimit që kanë zgjerrë universiteti. Në ngjyrat tradicionale që ka qenë ngjyra kuqe që do të thotë që nuk keni fituar akoma ose nuk keni në listën fituese, është gjëja e shile që tregon që ai është fitues dhe duhet të regjistrohet brenda 48 orëve të ardhshëm. Dhe mbasi fillon procesi regjistrimit, shtohet edhe një indicie tjetër që është gjëja e verë që do të thotë që juve nuk jeni fitues në këtë round, po është sapo është liruar një vend studimi, sepse duhet pas parasysh që 48 orësh duhet marr në konsideratë, sepse nëse nuk regjistrohen brenda 48 orësh, atëherë ai vend studimi i kalon studentit të radhës. Deri më tani rreth 22.000 maturant kanë aplikuar për të ndjekur studimet në universitetet në Shqipëri, por ky numër pritet të rritet pas raundit të parë.